السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله نفعنا ريم صلوات الله سلامة بين عمير صلى الله عليه وسلم. باك مهارة فلم نليذة مبرينغن تشكيشن بسمتارت أبار نغا فوندي كتش dhe investimin që e bënin ata në jetën e tyre për të pasë fund të mirë. Ta ne do t'i përmendim disa shembuj nga përfundimi i mirë i besimtarve të njohur në Isin Islame. Rabi ibn Khuthejm, rahim Allahu ta'ala, njëri i devot shumë i njohur për devotshmërinë e ti, vdish në vitin 63 hijrekit. Kur i erdhi vdekja, filloj vajza e ti ta qanë ata. E kjo ishte momentin e dorëzimit të amanetit, daljes së shpirtit, edhe e kshef vajzën duke qaj, i tha, e bia jeme, pse po qan? Mas qaj, po thuj bushera, myshde për babën tim, se sot baba im e shef edhe takon të mirën. Pra, mendimi mirë për Allahun, dhe investimi i ti në të kaluarën në devoshmin e ti, e bëri qaj në këtë moment të adin se është duke kalu nga kjo bot, në jetën e varit, në jetën e berzahut, ku ka me e taku e mira që e ka baj më harët. Shembulli parë. Shembulli dytë, Ibrahim el Nehaiu, rahimullahu ta'ala, vdish në vitin 96 hijrekit. Në momentin e smundjes ishte i shtyrë në shtrat dhe priste vdekjen, i erdhen disa shok për ta vizitu. Dhe ai në momentin që ata ishin panishëm, thoshte, la ilaha illallahu wahdahu, la sharika lah, lahul mulku, wa alhamdu, wa ala kulli shay'in qadir. I vështisoj e gjendja edhe i shtoj i smundja, a i vazhdojnë të të përzit të këtë fjallë, deri sa ja dha amanetin Allahot me fjallën La ilaha illallah wahdahu, la sharika lah, lahul mulku, wa alhamdu, wa ala kulli shay'in qadir. Po, nuk mundet me ndodhë ndryshe, nëse këtë jetën të anë dhe ke kalu me La ilaha illallah wahdahu, la sharika lah, edhe fund jëtë ka me qenë i tjilë. Andaj, jetë të devotshme dhe fund të lumëtur. Tre, Abdurrahman bin Esvedi, vdish në vitin 99 hijretit, i njohur për dijen dhe devotshmërinë e tij. Kur i erdhi vdekja, ishte i shtrirë në shtrat, filloi të qan, edhe njerëzit për rreth thanë zare e ka kaplu friga. Shikoni, edhe sot njerëzit qajnë dhe frigohen për vdekjes. Edhe andaj i mendojnë se kur i shohin tjerë se gjithë frigohen. Jo, i tha, jo, jo, nuk kam frikë për asgjë. Tha, qaj se nuk do të mujt të falem më dhe të agjërej. E vazhdoj të lezon të Kur'an dhe i risaj dhe të rëzoj shpirtin Allahu subhanët ala. Normalisht, njëriu që jeton me brengër e namazit dhe agjurimit dhe veprave të mira, a i nuk qanë ku të shkon për qanë se i mbyllët një fletore e veprave të mira. E do të ketë tjerë që do të qanë se do të mbyllët e veprat mos ka mundësi se veprat e tia të mira në të pakta dhe nuk i ndihmojnë ati për një jetë të lumtur në varë. Hasan Basriu, rahimullahu ta'ala, shembulli i katërt. Vdish në vitin 110 hijretit. Në momentin duke pritë vdekjen i shtrirë në shtrat, i erdhen shokët për ta vizitu. Edhe kjo është e zakonshme që njerëzit kur smuren te na, shkemi vizitojmë, bëjmë lutje për to, japim një këshill. E i thanë të pranishmet na këshillo, me ndonjë një këshill që do të kemi dobi për saj të Allahu subhanahu wa taala. E u tha Hasan Basriu, u ajap tre porosi. Dhe pastaj largohuni edhe mbleni të jap amanetin Allahu subhanahu wa taala. E para, çdo ndalesë që va ka ndalu Zoti, bëhuni prej njerëzve që më shumë ti largohen prej tyre. E para. E dyta, çdo urdhën që va ka dhënë Zoti, bëhuni prej të parëve që ta zbatoni atë. Dhe e treta, kuptoni se çdo hap që e bëni, shikoni ku e vendosni. Ku shkoni edhe nga vini. Për çka i bëni këto hapa? A janë për fituk në asinë Allahut, apo hidrimin e ti. Pasaj u alivanos, pasaj u këthjel, e tha, sabren, wahtisaben, wa teslimen li emri lai hatta kubit, tha do të bëjmë sabër. Do shpesojnë shpëblimin dhe do t'i dorëzohemi urdit të Allahut dhe jadha shpirtin Allahut subhanahu wa ta'ala. Pest, Suleman Tejmiju, vdish vitin 143 hijretit. I shtrirë priste vdekjen, edhe djali i tij në momentin që ai ishte i shtrirë duke pritë vdekjen, i tha ky djali të tij, o birje, mi tregon lehtësitë e Islamit, që në këtë momentin e vdekjes
të mështohet doza optimizmit dhe të takoj Allahun duke pasur mendim të mirë për të. Normalisht njeriu që gjatë jetës së tij është përmbajt rigoroze urdhave dhe ndarjesave të Zotit dhe ka qenë devotshëm, normalisht do të ketë mendim të mirë për Allahun. Edhe fundi me mendim të mirë për Allahun është një prej shenjave të mira dhe shpresa në mëshirën dhe falin Allahut subhanahu wa taala. Rasti 6, Ebu Hazim, Selemet ibn Dinar, i cili vdiq në vitin 144. Tregon Muhammed Matrafiu, thot kur shkuam të vizitojmë Ebu Hazimin, në momentin që ai ja jepte amanetin Allahut subhanahu wa taala, i tham, si je? Tha jam mirë. Shpresoj Allahun, kam mendim të mirë për te. E vdekja është rahati për besimtarët. Pastaj lexoj ajetin kuranor, wa ma inda Allahi khairun lil ibrar. Ajo që është Allahu është më e mirë për ata që janë të devotshëm. Ali Imran 198. Pra shikoni çfarë momenti, çfarë ndjenje. E dinë se kjo botë me gjithë knacitë e veta është më pak e mirë se ajo botë e cila për të cilën Allahu thot wal akhiratu khairun. Se akhirat është më e mirë. Dhe këtu dhe ajo që është Allahu është më e mirë për ata që janë të devotshëm. Dhe rëfimi i fundit për ta përfundue me këto rëfime se jeta kur kemi brenga për fundin ton, atë fundin a vjen i kançëm dhe i mirë. Hasan ibn Ebi Sinan, vdesh në vitin 178 hijretit. Kur erdhi vdekja, i erdhën shokët për ta vizituar, i thanë, si je? Tha, si duket jam në prag të vdekjes. Edhe normalisht e kam agoninë e vdekjes. E pastaj tha, kjo agoni e vdekjes nuk duhet të bëhet shkak që ta humb shpresën dhe gëzimin e takimit të tij me Allahun subhanahu wa taala. Andaj shikoni edhe në këto momente ku vdekja ka agoninë e vete, ka dhimbjen e vete, besimtari i devotshëm dhe i mirë e dominon gëzimi dhe lumturia dhe shpresa e takimit me Allahun subhanahu wa taala. O vëllazër, jeta ka peripeci dhe vështirësitë e veta, por vazhdimisht duhet ta kemi parasysh vdekjen dhe të përgatitemi që në ato momente t'ia dorëzojmë shpirtin Allahut duke qenë ai i kënaqur me ne dhe ne të kënaqur me madhinë e tij subhanahu wa taala dhe duke pasur mendim të mirë për Allahun dhe duke u gëzuar me takimin me Allahun dhe me të mirat që Allahu ka përgatitur për ata që janë të devotshëm edhe të sinqertë. Pra, të kemi mendim të mirë për Allahun, të kemi frikë nga fundi i keq, që t'i korrigjojmë punët, e të bëjmë punë të mira, që të kemi fundin e mirë pasaj edhe në këtë dynjë. Zoti shpërbleft, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.